Para diplomatëve të huaj në vendin ton, presidenti i Republikës Bajram Begaj tha se shqiptarët do të mbeten një faktor paqeje në Ballkan, duke evidentuar rrezikun që u kanos Ballkanit nga barrikadat serbe në veri të Kosovës. Kreu i shtetit konfirmoi mbështetje për dialogun Serbi-Kosov. Presidenti Begaj nënvizoi se nuk harrojmë vuajtjet e sakrificat e popullit kosovar dhe sugjeroi që pala serbe të kërkojnë ndjesë për agresione. Shqiptarët do të mbeten faktor paqe në Ballkan dhe promovues të imazhit të një Ballkani pasional, por jo konfliktual. Ndërsa flasim për konflikt, nuk kam ndërmend të kaloj heshtuarazi mbi rrezikun që i ka nosi Ballkanit deri pak para pak ditësh, prej provokimeve me barrikata në veri të Kosovës. Nuk mund të them nëse provokimi me barrikata të vendosura nga element me të shkuar kriminale dhe tentativa për ndërhyrje aktive në territorin e Kosovës nga ana e Serbisë ka të bëjë me një logjik agresionit të ngjashëm me skenarin në Ukrainë. Por një gjë është e qartë, çdo acarim në Ballkan i shërben shpërndarjes së vëmendjes dhe të forcës euroatlantike. Pra, i shërben agresorit. Ne mbështesim fort dialogun Serbi-Kosovë, por nuk kemi harruar kush është agresori dhe kë ka agresuar. Nuk harrojmë as vuajtjet e sakrificat e popullit kosovar. Është më e vështirë për qeverinë e popullit të sulmuar që as ka dëgjuar ndonjëherë ndjesë nga pala tjetër të ulet në tryezë dialogu. Është e udhës për qeverinë që ka përgjegjësinë historike të kërkojë ndjesën e agresionit dhe të jetë e para në tryezën e dialogut. Gjithsesi, ky është vetëm një sugjerim, ndoshta më shumë një urim dashamirës. Është e vërtetë që përtej emigracionit profesional, ekonomik e arsimor, ka qarkullim të krimit organizuar apo edhe ati ordiner. Të dy këto të fundit, as nuk kanë lindur, as janë rritur në Shqipëri, por janë fenomene ndërkombëtare, me burime, fuqi e mbështetje shumë për te Shqipërisë dhe për masave të saj. Nga ana tjetër, ju lutem, ruajeni bindjen se Shqipëria do të bashkunojë në gjitha aspektet që i shërbejnë sigurisë, po ajsa edhe mirëqenjes demokratike, sociale e ekologjike të popujve tanë.